privilegjin e veçantë që të flas. Fjalimin e nisi, por janë dalë në gjysmë. Rektori Universitetit të Prishtinës Qerem Qerimi u ndërprej nga lëvizja feministe studentore të premten. Këtë veprim e bën pasi, siç thanë, rektorati nuk e përjashtoi, por vetëm suspendoi profesorin e dyshuar për ngacmim seksual, Xhevat Krasniqi. Pse ekziston rregulloria për zbatuar? Situatën e krijuar u mundua ta qetësoje para arsimit, Arbërie Nagovci. Por, ky insistem nuk i sprap si aktivistët, bile as që pranua kërkesën për takim me Qerimin. Na keni kërku qendrim publik të rektorit, jo takim privat me dyrë të mbyllura me 4 student aktivist. Krejt kjo ndodhi në konferencën Steminist 2024 të organizuar nga Ministria e Teknologjisë dhe Inovacionit. Ajo ka për qëllim të inkurajoj vajzat dhe gratë të përfshihen në sektorin që dikur dominohi nga djemt. Asnjë vend nuk mund të lulëzoj nëse shty potencialin e grave. Gratë dhe vajzat në STEM janë një garanci shtesë për zhvillimin social. E kryeministri që këtyre ju drejtua virtualisht, u zotua për përkrahje në këtë fush. Gjatë këtij mandati kemi ndarë 4630 bursa për studente e politika për vajzat dhe gratë në STEM është futur si politik e re dhe për herë të parë nga qeveria jo. Përfshirja e vajzave dhe grave në teknologji u thatet kontribut në zhvillim veç shoqëror edhe në atë ekonomik.